Nuk më intereson faji, faji ngelet jetim. Nuk duhet të dhunohet edhe poshtërohet një grua, ashtu përballë të gjithave pa asnjë reagim. Jam shumë e sigurt që në jetën tuaj ka ndodhur një rast I tillë, në shoqëri apo në familje, apo dhe vetë tek ju. E për këtë jepni forcë njerëzve të dhunuar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ashtu sikur do donit edhe ju të ishit në vend të saj. Ka qenë ky postimi që Antonela ka publikuar në profilin e saj në Instagram dhe këtu mund të themi fare qartë që Antonela është në mbështetje të Alvisës dhe femrave të cilat dhunohen nga një marrëdhënie e përfunduar, duke dhënë një mesazh shumë të fortë. Si diçka që ka përfunduar, nuk mund të mbahet me forcë. Thank you.